Lidhur me paragrafin 4, vezano sa stavom 4 vendimin 77 i članom 77 të KPRK-s KZRK i caktuar dënim me burgim određuje mu se kazna zatvora në kozgjatje prej 6 vitesh. u trajanju 6 godina Për veprën penale nga za listi krivično delo 366, iz člana 366 paragraf 1, stav 1 i caktuar dënim me gjuhë određuje mu se, izrekne mu se kazna në shumën prej 2000 euro. u iznosu od 2000 eura. Po ashtu i pandevri Takođe i okrivljeni me dinën 364, u skladu sa članom 364 paragraf 1 stav 1 të KPRK-s ZKPRK është fajtur Dita për gjithë, Dobar dan svima. hapi seancën dëgjimore, Moramo pripremno ročište. mbajtur në gjykatën Održano themelore u osnovnom sudu në u Prishtinë, Prištini. departamenti special, Specijalni departman. sot me datë 19 maj Danas dana 19. maja 2026, 2026. sipas aktakuzës Prema së prokurisë speciale specijalnog tužilaštva të Republikës Kosovës Republike Kosova me numër PPS pod brojem PPS 123/2024 123/2024 i datës od dana 8/5/2026 8.5.2026 kundër të pandevrit Bojan protiv Jeftić, okrivljenog Bojan Jeftić, i akuzuar optužen për vepra penale zbog krivičnih dela në vazhdimsi, u kontinuitetu spionazhi, špijunaža gandeni iz 124, člana 124, paragraf 6, stav 6, lidhur me paragraf 4, vezano sa stavom 4 dënimin i 77 članom 77 të KPRK-s, KZRK, si dhe veprën penale, kao i krivičnog dela, mbajtja në pronësi neovlašćeno vlasništvo, kontrola ose posedim pa autorizuar të armëve, gandeni 366, 366, paragraf 1. stav 1. Po ashtu, prokuria speciale Takođe, specijalno tužilaštvo ka bashkangjitur krahasat je të akuzës priložio pri optužnici edhe marrëveshjen me shkrim i pismeni sporazum mbi pranimin e o fajësisë priznanju krivice e datës 7 maj od dana 2026 7. maja 2026. e arritur ndërmjet prokurisë koja je speciale postignuta između specijalnog tužilaštva dhe të i pandevrit okrivljenog Bojan Jeftić. Bojan Jeftić. Kjo seancë Ovo ročište fillimisht do prvo të shërbej služit će kao, si seancë dëgjimore kao pripremno ročište lidhur me me shërtimin e u vezi marrëveshjes razmatranja sporazuma për pranim të o fajësisë. priznanju krivice. Seanca dëgjimore Pripremno ročište fillon në ora 13:30 počinje u minuta. 13:30 minuta Konstatoj i konstatujem se në këtë da shërtim, na ovom pretresu, këtë çështje penale u ovom krivičnom postupku nuk ka të dëmtuar të individualizuar, nema oštećeni, përkatësisht nuk ka palë të odnosno dëmtuar nema oštećenih strana me kërkesë pasurore juridike sa të paraqitur, imovinsko-pravnim zahtevom podnetim. andaj nuk ekziston Stoga dergjesë ligjore ne postoji zakonska prepreka për mbajtjen e za seancës održanje dëgjimore pripremnog ročišta lidhur me shqyrtimin e u marrëveshjes vezi mbi pranim razmatranja fajësisë. sporazuma o priznanju krivice. Të pandevrit i sigurohet përkthimin në gjuhën Okrivljenom serbe obezbedi se prevod na srpskom jeziku përmes përkthyesve të kësaj gjykate, preko prevodica ovog suda. andaj e pyet Stoga pandevrit pitam okrivljenog se e kupton përkthimin da li razumete prevod dhe a ki vrejtje lidhur i me da përkthyesve li të kësaj imate gjykate. primedbe u vezi prevodioca. Ne. Jo, Griton ka? treba da ustane. E ke kuptuar Da li ste përkthyesën, e kupton? A ki vrejtjen për Da li të? imate primedbu u prevodu? Jo.
Në rregull. Olja. Pranuar është akuza e prokurisë speciale Optužnica specijalnog tužilaštva së bashku me marrëveshjen me zajedno sa shkrim pismenim i sporazumom pranimin e o fajsisë priznanju krivice e datës 7 od maj dana 7. maj 2026 26. e arritën godine ndërmjet prokurisë speciale postignuta të između Rrugës specijalnog Kosovës tužilaštva i që të pandir Bojan Jeftić Bojana në Jeftića pranim të mbrojtësit të u tij. prisustvu njegovog branioca. Konstaton se Sud marrëveshja konstatuje da sporazum është paraqitur me shkrim je podnet pismeno dhe se e njëjta do të i shfrytëhet këtë seancë da će se isti sporazum razmotriti në dana pajtim me lirin danonoćno 230 u të skladu sa kodit članom 230 procedurës penale. Zakonika krivičnog postupka. Andaj me qenë se Stoga, budući da këtë seancë do të shfrytëhet kjo marrëveshje, na ovom ročištu razmatrat će se ovaj sporazum, ftoj prokurorin e pozivam prokurisë speciale tužioca specijalnog që tužilaštva të deklarohet da se lidhur izjasni u me vezi. këtë marrëveshje. Atëherë nderuar Onda, gjyqtar, poštovani sudija, prokuroria speciale specijalno tužilaštvo, në pajtim me nenin u skladu 230 sa të članom kodit procedurës 230 penale, Zakonika krivičnog postupka, Është nga datë shënduar mos të përseresun. ka arritur je marrëveshje për postigao sporazum pranimin e o fajsisë priznanju krivice me të pandehrin Bojan sa Jeftić okrivljeni Bojan Jeftić në prani të u mbrojtësit të tij, prisustvu njegovog branioca dhe pas konsultimeve të i rregullta nakon redovnih konsultacija me spolje. sa strankama. I pandehri ka pranuar fajsinë për Okrivljeni veprat je penale priznao krivicu za krivična dela të spionazhit dhe të mbajtjes në pronësi i neovlašćeno vlasništvo kontroll ose posedim të pa autorizuar të armës sipas përshkrimit në akt prema akuzë opisu u optužnici dhe në marrëveshjen e nënshkruar nga foli. i u potpisanom sporazumu od stranaka. Po shundojmë? Ne. Jo krivicu. Prokuroria vlerëson Tužilaštvo procenjuje da se marrëveshja është arritur në mënyrë të lehtëshme. da sporazum je postignut na zakonit način, Vullnetare dobrovoljno, dhe pas konsultimeve të mjaftueshme të pandehurit, nakon dovoljnih konsultacija okrivljenog, me mbrojtësin e tij. sa njegovim braniocem. I pandehuri Okrivljeni ka deklaruar se e kupton natyrën e akuzave je izjavio da je razumeo prirodbu optužbe, benefitet dhe pasojat juridike të dobitke i pranimit pravne fajsisë. posljedice priznanja krivice. Po ashtu, Također, prokuroria vlerëson tužilaštvo procenjuje da se kjo marrëveshje është arritur da je ovaj sporazum postignut në interes u interesu të administrimit të drejtësisë izvođenja pravde dhe zhvillimit efikas të procedurës. i efikasnog razvoja postupka. Në veçanti duke marrë parasysh Naročito imajući u vidu pranimin e fajsisë nga i pandehuri priznanje krivice od strane okrivljenog në një fazë para ngritjes së akt u akuzës. jednu fazu pre podizanja optužnice. Dhe po ashtu, I također, bashkëpunimin e pandehurit saradnju okrivljenog me organet e drejtësisë sa organima pravde dhe gatishmërinë e tij i njegovu spremnost për të kontribuar në ndryshimin e da këtij penal. doprinosi na obelodavanje ovog postupka. Ovog slučaja. Në kuadër të marrëveshjes, U okviru sporazuma, prokuroria i ka rekomanduar tužilaštvo gjykatës je preporučilo sudu shqiptimin e një dënimi izricanje jedne kazne
për Hungari. Unë për 2 vepra penale. Izricanju jedinstvene kazne za 2 krivična dela. Në pajtim me kushtet e akorduara me spojve. U skladu sa uslovima koji su propisani zakonom. I između stranaka. Derimin plotësues për mos ushtrimin në organet shtetërore. Dopunsku kaznu za nevršenje dužnosti u državnim organima. Për një periudhë prej 5 vitesh. Za jedan period od 5 godina. Konfiskimin e pasurisë së specifikuar. Zaplenu specificirane imovine. Si dhe vazhdimin e pararrugimit deri në ekzekutimin e agjykimit. Kao i na produženje pritvora do pravnosnažnosti presude. Andaj, Stoga, duke vlerësuar se marrëveshja është në përputhje të plotë me dispozitat shqiptare, da je sporazum u potpunom saglasnošću sa zakonskim odredbama, e cila është bërë pra pa shtrëngim dhe me përfaqësim të rregullt juridik, je postignut pa shtrëngim, pa kanusje, bez pretnje i sa dobrom voljom dhe me përfaqësim të rregullt juridik të pandehurit i sa redovnim predstavljanjem okrivljenog, prokuroria tužilaštvo i propozon gjykatës predlaže sudu që të aprovoj marrëveshjen për pranimin e fajësisë da usvoji sporazum o priznanju krivice dhe të njëjtën ta marrë për bazë i isti sporazum da uzme u obzir. në rastin e marrjes së gjykimit. E njoftoj pandehurin Upoznajemo okrivljenog se para se gjykata të da vendos pre nego što sud odlučuje lidhur me marrëveshjen u vezi mbi sa pranimin e sporazumom o fajësisë, priznanju krivice, i pandehuri ka të drejtë okrivljeni ima pravo të refuzojë marrëveshjen, da odbije sporazum, ndërsa nëse marrëveshja dok ukoliko sporazum nuk pranohet nga gjykata, ne priznaje se od strane suda, deklaratat e dhëna date izjave gjatë negocimit tokom negociranja të marrëveshjes sporazuma nuk mund të përdoren ne mogu da se si služe provë kao dokaz në shërtim gjyqësor u sudskom pretresu apo në procedurë tjetër të ili na ndërlidhur. nekom drugom postupku. Ndërsa nëse i pandehuri Dok, ukoliko okrivljeni e pranon fajësinë, priznaje krivicu, udhëzohet se upućuje do se të da heqë dorë nga drejta da se odreći sa prava për gjykim të rregullt za redovno suđenje dhe në vend të gjykimit i umesto suđenja do të shpallet fajtor proglasit će se krivim dhe do të dënohet i kaznit će se bazë marrëveshjes na mbi osnovu sporazuma pranon o fajësisë, priznanju krivice. pasi gjykata merr parasysh I nakon što sud uzima u obzir da dispozitat relevante relevantne odredbe për shqiptimin e dënimit. za izricanje kazne. Ftohet i pandehur, Poziva se ngritur okrivljeni u stanu. ke arritur këtë marrëveshje Da li ste vi postigli ovaj sporazum me vullnet të plot sa vašom dobrom voljom dhe a ke qenë i vetëdijshëm i da li ste bili svesni saktësisht tačno se çfarë ke pranuar šta ste priznali dhe a mbetesh pranë kësaj i da marrëveshje. li ostajete pri ovom sporazumu. Da, ostajem pri ovom Po sporazumu. qëndroj pranë kësaj marrëveshjeje. A ke arrit me vullnet të lirë, Da li ste to postigli vašom dobrom voljom? Da, slobodno voljom. Po, me a ke qenë i vullnetom lirë. vetëdijshëm Da li ste bili svesni saktësisht se çfarë ke tačno pranuar, Da. šta ste priznali? Po, a je konsultuar mjaftueshëm me da li mbrojtjen ste tënde? se dovoljno konsultovali sa vašim branjocem? Da. Po, A keni pranuar akuzën dhe marrëveshjen me shkrim mbi da pranimin li e ste fajësisë? primili optužnicu i sporazum u pismenom obliku? Ja lično ne, Unë ali personalisht da. jo për avokat. A ka nevojë mi lexu para se Da li je potrebno da vam se čitaju još jednom? Ne. Jo. dhe pasojat juridike të pranimit të I fajësisë? pravne posljedice priznanja krivice?
Da. Po, E kupton se nëse e pranon fajsin, da li razumete to da ako priznate heq krivicu, dorë nga e drejta për gjykim të rregullt, odričete prava za redovno suđenje, nga e drejta për administrim të provave, za pravo za izvođenje dokaza, nga e drejta për të kundërshtuar provat, za pravo da prigovarate na dokaze, da. po, Po ashtu nga e drejta për të marrë pyetje dëshmitare, prava da se ispituju svedoci, po, në rregull. Dhe mbetesh pranë kësaj i marrëveshje. ostajete pri ovom sporazumu. Da. Po, Në rregull. Poljo. sed, Hvala sudiju. faleminderit gjyqtar, Kao branilac samo skoro. Si mbrojtës okrivljenog Bojana i Jeftića, së pandeurit Bojan Jeftić, u potpunosti në tërsi, odbrana ostaje pri podnetom mbrojtja qëndron pranë sporazumu marrëveshjes o priznanju krivice, për mbi pranimin e fajsisë, koji je zaključen e cila është e lidhur između mog branjenika në mes të mbrojturit tim i specijalnog tužilaštva Republike dhe Kosovo. prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës. Okrivljeni I pandeuri je u potpunosti razumeo në tërsi e ka kuptuar prirodu optužbe, natyrën e akuzës, pravnu kvalifikaciju dela, kvalifikimin juridik të veprës penale, kao i sve si dhe pravne posljedice të gjitha pasojat juridike odricanja od të pravnog suđenja. heqjes dorë nga gjykimi. Smatram Dhe konsideroj da ovaj sporazum që kjo marrëveshje je u potpunosti sa članom 230, është në tërsi në përputhje me nenin 230 230 Zakonik o krivičnom postupku. të kodit të Kosovë. procedurës penale të Kosovës. Pošto u sporazumu Pasi që në marrëveshje nije fiksno propisana kazna, nuk është dënimi i përshkruar në mënyrë të fikse, molim sud e lus gjykatën da prihvati ovaj sporazum, që të aprovoj këtë marrëveshje a i da prilikom određivanja dhe kazne gjatë caktimit të dënimit ima u obzir ta ketë parasysh, olakšavajuće okolnosti ti ketë parasysh rrethonat lehtësuese na strani okrivljenog, në dobi të pandeurit, a to su e ato janë da je okrivljeni që i pandeuri još u fazi istrage pre pokretanja optužnice qysh në fazën e hetimeve Preko para dizanja rritjes së akta akuzës postigao sporazum sa specijalnim ka arritur marrëveshje me prokurorinë speciale i značajno doprineo dhe ka kontribuar mjaft skraćenju i ekonomičnosti ovog postupka. në ekonomizimin dhe shkurtimin e kësaj procedure. Isti nikada nije osuđivan, I njëjti asnjëherë nuk ka qenë i dënuar, zaposlio se u policiji Republike Kosova është i punësuar në Policinë e Republikës së Kosovës, još 2002. godine, qysh në vitin 2002, kada možda tada okolnosti nisu bili povoljni po njega da kur ndoshta atëherë rrethonat nuk kanë qenë aq të dobishme për te, otac je troje dece është baba i 3 fëmijëve i o njihovoj egzistenciji dhe për ekzistencën e tyre se lično on brine. Babaj të fëmijëve. dhe për ekzistencën e tyre kujdeset ai personalisht. Kao što je specijalni tužilac rekao, Ashtu siç e ka cekur prokurori special, okrivljeni je i pokazao pandeuri ka treguar duboko i iskreno ljudsko kajanje. një pendim të thellë njerëzor. Takođe, Gjithashtu, molim sud e da ima u lutem obzir që ta ketë parasysh da je okrivljeni već, që i pandehuri da kažemo, pretrpeo određenu kaznu, veç se e ka mbajtur dënimin e caktuar, jer je istom konfiskovana imovina, i të njëjtit i është konfiskuar pasuria, što takođe treba që gjithashtu duhet uzeti u obzir. ta keni parasysh. Takođe, pozivam na praksu ovog suda Gjithashtu thirrem gjithashtu thirrem në praktikën e kësaj gjykate, Gjithashtu thirrem në praktikën e kësaj gjykate, jer pred ovim sudom je usvojen sporazum, sepse pranë kësaj gjykate është aprovuar marrëveshja, čak i povoljniji od ovog, edhe më e favorshme se kjo za për isto krivično delo. veprën e njëjtë penale. paragrafët 17 Stavovi 17 dhe 18 i 18 Kodit të procedurës penale, Zakonika krivičnog postupka dëgjoj të pandeurin, saslušao je okrivljeno
mbrojtësin e tij njegovog branioca dhe prokurorin e shtetit, i državnog tužioca. si dhe shqyrtoj marrëveshjen me Kao i shkrim razmotrio sporazum mbi pranimin e fajsisë, o priznanju krivice, akta akuzën optužnicu dhe shkresat e lëndës. i spise predmeta. Gjykata konstatoi Sud konstatuje se në këtë çështje penale da u ovom krivičnom pitanju nuk ka të dëmtuar, nema të oštećenih, individualizuar individualizovanih, me kërkesë pasurore sa juridike, imovinsko-pravnim zahtevom, andaj stoga nuk ka pasur kusht të deklarohet lidhur me këtë. nije imao ko da se izjasni u vezi ovoga. Gjykata konstaton se marrëveshja Sud konstatuje da sporazum është paraqitur me shkrim, je podnet na pismenom obliku, është nënshkruar nga personat je përgjegjës potpisan od strane odgovornih stranaka dhe përmban kushtet e marrëveshjes, i sadrži uslove sporazuma, veprat penale për të krivična cilat dela i pandevri koja pranon se fajsi, okrivljeni za koja okrivljeni priznaju krivicu, të drejtat nga të cilat heq dorë, prava od kojih se odriče, si dhe propozime lidhur me dënime. kao i predlog u vezi kazne. Po ashtu gjykata pas Također të sud, dëgjimit parë konstaton nakon saslušanja stranaka, se i konstatuje pandevri Bojan Jeftić da okrivljeni Bojan Jeftić e ka kuptuar je natyrën razumeo prirodu dhe pasojën e i pranimit të fajsisë. posljedice priznanja krivice. Se pranimi i fajsisë Da priznanje krivice është bërë vullnetarisht je dobrovoljno, dato dobrovoljno, pas konsultimeve të nakon mjaftueshme dovoljnih konsultacija me mbrojtësin e tij sa njegovim braniocem dhe se i pandevri nuk ka qenë i detyruar, i da okrivljeni nije bio nateran, i kërcënuar ni zaprečen apo i shtrënguar ili stisnut në asnjë mënyrë na nijedan način që ta pranoj fajsinë. da priznaje krivicu. Po ashtu konstatoj Također konstatuje se pranimi i fajsisë da mbështetet priznanje në krivice oslanja se faktet e përshkruara në na akuzë, opisane činjenice u optužnici, në marrëveshjen me shkrim, u pismenom mbi pranimin e sporazumu, fajsisë u priznanju krivice dhe në provat materiale i na materijalnim dokazima të paraqitura podnetim nga prokuria od speciale, strane specijalnog të tužilaštva cilat gjendet në shkresat koje e se lëndës, nalaze u spisima predmeta. si dhe nuk ekziston Kao i da ne postoje, asnjë nga rrethonat ne postoji ni jedna od okolnosti e parafora me lidhjen 245 predviđenim članom 248 paragraf 1 të stav kodit 1 të procedurës penale, Zakonika krivičnog postupka, të cilat do ta pengonin koji je bio metale pranimin e marrëveshjes priznanje sporazumom mbi pranimin e o fajsisë. priznanju krivice. Pasi që gjykata u bend Nakon što se sud ubedio se janë përmbush da kushtet su ligjore ispunjeni zakonski nga uslovi njeni 230, iz člana 230, paragrafi 17 stav 17 dhe në pajtim i u skladu sa me njeni 230, članom 230, paragraf 20 stav 20 të kodit procedurës penale, Zakonika krivičnog postupka me këtë aglendim, donosi ovo rešenje. aprovohet marrëveshja Usvaja se sporazum mbi pranimin e o fajsisë priznanju krivice e lidhur në mes Prokurisë Speciale të Republikës između së Kosovës Specijalnog tužilaštva Republike Kosova me numër PPS sa brojem PPS 123 123 3/2024 2024 e datës 7 maj od dana 7. maja 2026 2026 në prani dhe me u pëlqimin prisustvu i uz saglasnost e të pandevrit dhe mbrojtësit të tij. okrivljenog i njegovog branioca. Marrëveshja mbi pranim të fajsisë Sporazum o priznanju krivice vendoset në shkresat e lëndës odlučuje se, stavlja se u spisima predmeta dhe konsiderohet pjesë i përbërëse smatra se kao sastavni deo e lëndës PS predmeta PS në nanomet broj 19 3/2026. kroz 2026. Pas aprovimit të Nakon marrëveshjes usvajanja ovog sporazuma mbi pranim të o fajsisë priznanju krivice në pajtim me linjën u 230, skladu sa članom 230 paragraf 20, stav 20 gjykata vazhdon sud nastavlja me marrjen e deklarimeve të palëve sa uzimanjem izjava stranaka lidhur me u dënimin. vezi kazne. Ftohet prokurori i shtetit Poziva se državni tužioc ka PSRK i specijalnog që t'i tužilaštva paraqet da qëndrimet da svoje stavove. lidhur me propozimin U për vezi. dënim. Faleminderit, gjyqtar. Po vam sudija, Atëherë me qenë se veç është elaboruar më herët, budući da je ranije obrazloženo,
Lishmëria e arritjes marrëveshjes për pranimin e fajësisë Sporazum o prizanju krivice do të fokusohet vetëm tek dënimet fokusira e samo rekomanduara për veprat penale, kod preporučene kazne u vezi krivičnih dela për spionimin za špionažu nga neni iz člana 124, 124, paragrafi 6, stav 6, lidhur me paragrafin u vezi 4 sa stavom 4 dhe nenin 77 i članom të PRK-s, 77 KZRK, si dhe kao i mbajtja në pronësi, neovlašteno vlasništvo, kontroll ose posedimi pa autorizuar i kontrola armëve ili posjedovanje oružja nga neni 366 paragrafi 1. 366 stav 1. Në bazë të asaj që u theksua dhe më lart, Osnovu toga što je gore navedeno, gjykatës i rekomandojmë sudu preporučujemo që të pandehujt Bojan Jeftić da okrivljenom Bojan Jeftić të shqiptoj dënimet e parapara izrekne predviđene kazne për veprat penale si za në vjen. krivična dela kao u nastavku. Jem shpejtë, ha? Së me zoni më drobe, pak se... Për veprën penale spionazhi Za krivično delo špionaža e kryer në vazhdimsi nga neni izvršeno u kontinuitetu 124 paragrafi 6, člana lidhur me paragrafin 4 stav 6 u dhe vezi sa nenin stavom 77 të 4 KPRK-s, i članom 77 KZRK, pandehurit Bojan Jeftić okrivljenom Bojan Jeftić të shqiptohet dënim me burg efektiv izrekne kazna efektivnog zatvora nga 5 deri në 6 vite burgim, od 5 do 6 godina zatvora, ku në kuadër këtij dënimi gde u okviru ove kazne i llogaritet edhe koha e kaluar në paraburgim, računat će se i vreme provedeno u pritvoru, duke filluar nga data 17/07/2025. počevši od dana 17.7.2025. Për veprën penale, Za krivično delo, mbajtja në pronësi, neovlašteno vlasništvo, kontroll ose posedim i pa autorizuar i armëve, kontrola ili neovlašteno posjedovanje oružja, nga neni 366 paragrafi 1, člana 366 stav 1, i shqiptohet dënim me burg izriče mu se kazna zatvora prej 6 muajsh, od 6 mjeseci, me mundësi za vencimi me gjokë në shumën prej 2.000 euro. mogućnosti zamenom sa novčanom kaznom u iznosu 2.000 eura. Gjykata, konform nenit 76 Sud, shodno članu 76 të KPRK-s, ZKPRK, pandehurit Bojan Jeftić okrivljenom Bojan Jeftić të shqiptoj një dënim da unik izrekne jednu jedinstvenu kaznu sipas vlerësimit të saj prema njenoj proceni dhe brenda dënimeve të rekomanduara më unutar lart. gore navedenih preporučenih kazni. Masa e paraburgimit Mera pritvora nuk do t'i ndërpritet deri në neće mu përfundimin se prekidati e vojtjes së dënimit të shqiptuar. do završetka izrečene kazne. Sendet e sekuestruara Oduzete stvari sipas urdhrit ndalues përfundimtar të prema gjykatës konačnom nalogu zabrane suda i konfiskohen pandehurit oduzimaju se od okrivljenog edhe të njëjtat procedohen sipas legislacionit në fuqi. sa istima će se postupiti po zakonodavstvu na snazi. Ndërsa, Do? sa i përket pasurisë së specifikuar dhe së sekuestruar, Tiče specifikovane oduzete imovine në shumën prej 2 milion dinar, u iznosu od 2 miliona dinara, 500 franka zvicrane, 500 švajcarskih franaka, si dhe 10.220 euro, kao i 10.220 eura. nga kjo shumë Iz ovog iznosa të akuzuarit optuženom
do t'i kthehen vetëm 3.217 euro. Ndalimi i ushtrimit të funksioneve në administratën publike funkcija u javnoj administraciji ose në shërbimin publik ili u javnoj službi në periudhë prej 5 vitesh u vremenu od 5 godina pas vuajtjes së dënimit. nakon održavanja. Këto janë nderuara gjykatë dënimet e rekomanduara Ove su poštovani sude preporučene kazne dhe kërkojmë që të vendosni brenda këtyre da vi rekomandimeve. odlučite unutar ovih preporuka. Faleminderit. Në 5 mes të do 6 godina zatvora. prej 5 deri në 6 vite burgim, Lidhje me dënimin, Molim sud prej 5 deri deri në në 6 6 vite burgim dhe e lut gjykatën da prilikom që gjatë izricanja kazne za ovo delo shqiptimit të dënimit në lidhje me këtë vepër ima u obzir ta ketë parasysh, sve olakšavajuće okolnosti koje sam već naveo. më falni, ti ketë parasysh të gjitha rrethanat lehtësueshse të cilat i kam cekur. Po. Za krivično delo, Për veprën penale. neovlašćeno vlasništvo, kontrola i posjedovanje oružja, Bajtë autorizuar armë veprën penale, mbajtja pronësit. bajtë autorizuar armë. sporazumeli smo se Jemi marrë vesh sa kaznom në lidhje me dënimin od 6 meseci prej zatvora 6 muaj burg sa mogućnošću me mundësi zamjene za novčanu u iznosu od 2000 eura. të ndryshimit në dënim me gjokë në vlerë prej 2000 eurosh. Molim sud E lus gjykatën da ovu kaznu këtë dënim izrekne u novčanom iznosu, ta shqiptoj në dënim me gjokë, jer je ovo krivično delo sepse kjo vepër penale učinjeno nekatom, është kryer iz nekata, nga pakujdesia. iz razloga što je to oružje Sepse ajo armë pripadalo i ka takuar ocu okrivljenog babait të pandeurit i u spisima predmeta dhe në shkresat të lëndës se nalaze dokazi o tome. gjenden provat në lidhje me atë. I nderuar gjyqtar, Uvaženi i državni nderuar tužilače, prokuror cenjeni advokatu, dhe avokat, dozvolite mi da kažem samo nekoliko reči u më ovom lejoni të them vetëm disa fjalë najtežem trenutku u mom životu. në lidhje me momentin më të vështirë të jetës time. Časni sude, E nderuar gjykat, kao što sam već rekao, ja sam otac troje maloletne dece. siç e kam cekur, unë jam baba i 3 fëmijëve të mitur, o kojima brinem. për të cilët kujdesem, Do sada deri më tani, nikada asnjëherë u mojoj porodici niko nije osuđivan, në familjen time askush nuk është dënuar, ni ja. askush, Bio sam ugledan građan, dhe kam qenë një qytetar častan i vlerëshëm, pošten i što se može reći nikada që ni mrava nisam zgrađan. mund të them që asnjëherë asnjë milingon nuk e kam shkelur. Kao policijski službenik, Si zyrtar policor, časno sam obavljao svoj posao, me ndershmëri e kam kryer punën time, veoma se trudio i jam angažovao, munduar dhe jam angazhuar shumë, što pokazuje që tregon i najviše ocene koje sam dobio na kraju godine gjë za që svojim e vërtetojnë pretpostavljenim. edhe vlerësimet e mia më të larta, të cilat Sam dobio na kraju godine të svojih cilat i pretpostavljenih. kam marrë në fund të vitit. Poštovao svoje kolege I kam respektuar kolegët e mi i svoje pretpostavljene dhe të mbikëqyrësit e mi i bio poštovan od samih njih. dhe kam qenë i ndershëm ndaj tyre. Mogu mnogo da pričam o tome, Mund të flas shumë në lidhje me këtë, Dhe kam qenë ndershëm ndaj tyre. o mom uspjesima mund të flas edhe për rezultatet e mia dhe sukseset e mia u kosovskoj policiji, në policinë e Kosovës, što mogu da potvrde i svi moji gjë pretpostavljeni. që mund ta vërtetojnë edhe mbikëqyrësit e mi. Stoga se nadam Prandaj shpresoj da poštujem ovaj sud i verujem u vas, si dhe e respektoj këtë gjykat dhe besoj në ju da ćete uzeti që do t'i keni u parasysh obzir sve ovo što sam rekao, të gjitha këto të cilat i kam thënë, a takođe e gjithashtu i članove 71 i 72 edhe nenet 71 dhe 72, ili neki drugi član krivičnog Ako- zakona Kosova, ndonjë nen tjetër të kodit penal të Kosovës, Shtatën e dhe shtatit, apo ndonjë nen tjetër të kodit penal, i u skladu sa vašim mogućnostima dhe konforme mundësitë tuaja,
Donesete të sjellni najminimalniju kaznu. dënimin më minimal. Hvala vam unaprijed. Ju falenderoj paraprakisht. Këtë gjë dy pika, mosohet në mua. Nemojte Sucković, Brojci juaj deklaroj Bashkëbraniuci je izjavio da se arma oružje të cilën e ka gjetur Inspektorati Policor në shtëpinë tuaj koje je našao policijski inspektorat u vašoj kući i ka takuar je pripadalo babait tuaj. vašem ocu. A që ndrëm prapa këtij deklarimi, Da me qenë se stojite pri toj izjavi. gjykata më lartë vendosi lidhur me qenë se gjykata më Budući lartë da je vendosi sud odlučio lidhur me pranimin e u kësaj vezi marrëveshje prizanja ovog sporazuma dhe ky deklarim i ova izjava i mbrojtësit branioca është je në kundërshtim u suprotnosti edhe me vetë marrëveshjen i sa e arritur postignutim sporazumom me Prokurisë Speciale sa specijalnim tužilaštvom Republikës Kosovës. Republike Kosovo. Mogu ja dovesti? Jo, fillimisht i pandejë. Prvo okrivljeni. Ne znam da ste obavešteni poštovani sudija, meni je otac preminuo 4. februara E di sa i njoftuar, po babai im ka ndruar jetë më katër iste godine, ali të vitit të njëjtë. znao za to oružje i to oružje sam ja nastavio. Po babojën ka ndruar jetë Nisam znao i Znao sam. me kodë shkurt, cilën vet, koje godine? 2025. 2025. kodë shkurt 2025, po, I šta ste rekli? To oružje sam ja nastavio. Dhe atë armë unë e kam trashëguar. dhe atë armë unë e kam trashëguar dhe ke vazhduar ta mbash me posedim, apo? I nastavili ste da držite u posjedu. Dhe kam vazhduar ta mbaj në posedim. Në rregull. A ki diçka më shtu? Da imate nešto drugo da kažete? Ne. Jo. Avokat? Sudija, moje izlaganje Deklarimi im u vezi sa krivičnim delom, në lidhje me veprën penale neovlašćeno vlasništvo, kontrola i posjedovanje oružja, i armëve nije bilo nuk ka qenë u suprotnosti sa sporazumom, në kundërshtim me marrëveshjen. nego sam ja rekao da je on to Unë kam krivično delo izvršio nehatno që atë veprë penale ka kryer nga pakujdesia i Atë për penale ka kryer nga pakujdesia. isto posjedovao nakon smrti oca. dhe të njëjtën e ka poseduar pas Moje- vdekjes së babait. Moje izlaganje se odnosilo samo Deklarimi im ka pasur Na- të bëj vetëm me na olakšavajuću okolnosti prilikom izricanja. ka pasur vetëm me ka qenë në lidhje vetëm me rrethana vlerësuese. Gjatë matjes së vetë. Nije bilo negiranje tog krivičnog. Nuk ka pasur shmangje të asaj vepre penale. Në reformat lehtësuese dhe nuk ka pasur Shmangje. shmangje nga ajo vepër. Nuk ka pasur shmangje nga ajo vepër penale. Samo zapisnik da se potpiše. Gjykata themelore në Osnovni Prishtinë, sud u Prištini, Departamenti Special, specijalni departman, unë gjyqtari Kushtrim Shyti, ja sudja Kushtrim Shyti, me pjesëmarrjen e zyrtares ligjore Ardita pravne Azemi, stručne saradnice Ardita Azemi, Azemi, në çështjen penale kundër Banderit Bojan Jeftić, protiv okrivljenog Bojan Jeftić, i akuzuar sipas akuzës së Prokurisë Speciale po optužnici specijalnog të tužilaštva Republikës Kosovës Republike Kosova
e datës 8/5/2026 Od dana 8.5.2026 për shkak të godine veprës penale zbog spionazhi krivičnog dela špionaža nga aneni 124 iz člana 124 paragraf 6 stav 6 lidhur me paragrafin 4 vezano sa stavom dhe anenin 4 77 i članom 77 të kodit penal të Republikës krivičnog Kosovës, zakonika Republike Kosova si dhe veprës kao penale, i krivičnog dela vojtja në pronësi, neovlašćeno vlasništvo, kontrol kontrola, ose posedim Ili- pa autorizuar posjedovanje oružja të armëve nga aneni Iz- 366 iz člana 366 paragrafi 1 stav 1 të kodit penal të Republikës krivičnog Kosovës. zakonika Republike Kosova Sipas marrëveshjes Prema. mbi pranimin e fajësisë sporazumu o priznanju krivice e mbajtur dhe pranuar në këtë gjykatë održanog i priznatog u ovom sudu sot me datë 19/5/2026 danas dana 19.5.2026 në cilën ishën të pranishëm u kojem ročištu su bili prisutni prokurori i shtetit nga prokuria speciale državni tužioci specijalnog e tužilaštva Republikës Kosovës, Republike Kosova, Bekim Kodraliju, Bekim Kodraliju, i pandehuri Bojan Jeftić, okrivljeni Bojan Jeftić, bashkë me mbrojtësin e tij, zajedno sa avokatin branjevcem, Miloš Nikolić, advokate Miloš Nikolić, përkthysja e gjykatës prevoditelj Derta suda Krusha, Derta Krusha, me datë 19/5/2026 dana 19.5.26. në godine emër të popullit u ime naroda mori dhe publikisht shpalli këtë aktgjykim. doneo i javno proglasio ovu presudu. I pandehuri Bojan Jeftić Okrivljeni Bojan Jeftić me të dhëna si në shkresat të lëndës sa podacima kao u në spisima pajtim me predmeta linin 364 u skladu sa članom Paragraf 364 1 stav 1 është fajtor, kriv je sepse jer nga një periudhë kohore pacaktuar jednog neodređenog vremenskog perioda e deri me datë 17/7/2025, do dana 17.7.25. godine, respektivisht deri në momentin e arrestimit, odnosno do trenutka uhapšenja, i pandehuri Bojan Jeftić okrivljeni Bojan Jeftić në cilësinë e zyrtarit policor u svojstvu policijskog službenika me gradën të lartë sa gradom poručnik dhe në detyrën e shefit të sektorit i u poziciji šefa sektora të operatives në stacionin policor kufitar operative u policijskom graničnom u dhe i ba prelazu Bela zemlja në Kamenic u Kamenici me dashje s namerom dhe në mënyrë të vazhdueshme po kontinuiran način kam mbledhur, sakupio je, siguruar obezbedio dhe transmetuar informacione i transmetovao informacije dhe dokumente zyrtare i službene dokumente të klasifikuara klasifikovane si konfidencial dhe sekret kao poverljive që ndërlidhen me sigurinë koje se povezuju sa bezbednošću dhe rendi kushtetues të i Republikës së Kosovës. narodnim poretkom Kosova, Në atë mënyrë tako da që i pandehuri pa autorizim da okrivljeni bez ovlašćenja dhe jashtë kompetencave të tij zyrtare i van njegovih službenih nadležnosti ka siguruar dokumenta të tilla je obezbedio takve dokumente përfshirë planin operativ shënjestra obuhvaćajući i operativni plan Šenjestra e datës 26/9/2023 od dana 26.9.23. si dhe godine, materiale të tjera kao i druge materijale që ndërlidhen me aktivitetet e policisë së Kosovës koje se povezuju sa aktivnošću policije Kosova dhe Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, i Kosovske agencije za inteligenciju të cilat më pas i ka vënë koje postoje në dispozicion dao u dispoziciji duke i transmetuar dhe komunikuar komunicirajući i dajući tek përfaqësuesit e shërbimit inteligjent të pripadnika servisë srpske inteligencije obavještajne službe, i njohur si BIA, poznat kao BIA, përmes mjeteve të komunikimit elektronik, putem elektronskih sredstava komunikacije, përfshirë aplikacionin WhatsApp obuhvaćajući i aplikaciju WhatsApp dhe Telegram, i Telegram, në veçanti tek zyrtari i këtij shërbimi, naročito kod službenika ove službe, Sasha Qirić, Saša Čirić,
i njohur me Novken Qira, poznat pod nadimkom Qira, me të cilin është takuar sa kojim se sreo edhe fizikisht i fizički në disa raste u nekoliko slučajeva në Beograd të Serbisë, u Beogradu, Srbije, çka me këto veprime čime i ovim radnjama okrivljeni, i pandehuri, edhe pse në DNI, iako je imao saznanja për natyrën e klasifikuar të dokumenteve za prirodu klasifikovanja ovih dokumenata dhe pasojat e mundshme, i moguće posljedice, ka cenuar rënd je teško ugrozio sigurinë kombëtare, narodnu bezbednost, rendin kushtetues ustavni poredak dhe funksionimin e institucioneve i të Republikës së funkcionisanje Kosovës, institucija Republike Kosova, si dhe ka rrezikuar drejt për drejt kao i direktno je ugrozio jetën dhe sigurinë život i bezbednost e zyrtarëve shtetëror državnih službenika dhe qytetarëve të saj. i njenih građana. Me këti pandehuri Bojan Ovim Jeftić je okrivljeni Bojan Jeftić në vazhdimsi e ka kryer veprën penale të u spionazhit kontinuitetu izvršio krivično delo špionaža nga neni 124, iz člana 124, paragraf 6, stav 6, lidhur me paragrafin 4 vezano sa stavom 4 dhe neni 77 i članom të 77 KPRK-s. KZRK. Po ashtu i pandehuri Također je në okrivljeni vajtim me nenin 364, u skladu sa članom 364, paragraf 1 stav të 1 KPRK-s ZKPRK është fajtor kriv je sepse jer nga data e pacaktuar od neodređenog datuma dhe deri me datë 17/7 2025 do dana 17.7.2025 të pandehurit Bojan Jeftić okrivljenom Bojan Jeftić gjatë bastisjes së shtëpisë së tij tokom pretresa njegove kuće në fshatin Belivoj u selu Berivojce nga ana e Inspektoratit Policor të Kosovës, od strane Policijskog inspektorata Kosova të njëjtit i është gjetur në posedim istom je pronađen u posed pa autorizim bez ovlašćenja dhe në kundërshtim me ligjin në fuqi i u suprotnosti sa zakonom na snazi një armë llojit zastava jedno oružje vrste zastava e kalibrit 7.65 mm, kalibra 7.65 mm 7,65 mm me karikatur, sa karikatorom 60 fishek 60 metaka dhe 43 fishek kalibrit 9.19 mm. 43 metka od kalibra 9,90 mm. Të cilat edhe janë sekustruar në vendin e ngjarjes. Su oduzete na mestu događaja. Dhe ky pandehuri Bojan Jeftić Ovim je okrivljeni ka Bojan kryer Jeftić veprën penale, izvršio krivično delo, vogja në pronësi neovlašćeno vlasništvo, kontrola ose posedim pa autorizuar të ili armëve, posjedovanje oružja nga njeni iz 366, člana 366 paragraf 1. stav 1 KZRK. Gjykata në pajtim me Sud nenën u skladu sa članovima e kodit penal Republikës Kosovës krivičnog zakona Republike Kosova me kodit të procedurës penale i zakonika krivičnog postupka të pandehurit Bojan Jeftić okrivljenom Bojan Jeftiću i caktar određuje për veprën penale spionazhi za krivično delo špionaža nga neni 124 paragraf 6 člana 124 stav 6 lidhur me paragrafin 4 vezano sa stavom 4 dhe neni 77 i članom 77 të KPRK-s KZRK i caktuar dënim me burgim određuje mu se kazna zatvora në kozgjatje prej 6 vitesh u trajanju 6 godina për veprën penale nga za neni krivično delo 366 iz člana 366 paragraf 1 stav 1 i caktuar dënim me gjuhë izrekne mu se kazna në shumën prej 2000 euro. u iznosu od 2000 eura. Gjykata në pajtim me nenin 76 Sud u skladu sa članom 77 të KPRK-s KZRK të pandehurit Bojan Jeftić okrivljenom Bojan i Jeftić shqipton dënim unik izriče jedinstvenu kaznu me burgim zatvora në kozgjatje prej 6 u vitesh trajanju 6 godina dhe dënim me gjuhë i novčanu kaznu në shumën prej 2000 euro. u iznosu od 2000 eura. Në dënimin e shqiptuar me burgim U izrečenu kaznu zatvora i llogaritet koha e kaluar në para burgim računat će se i vreme koje je proveo u pritvoru duke filluar nga data 17/7/2025 počevši od dana 17.7.25. godine e derisa ky gjykim të merr fort të do drejtë pravosnažnosti ove presude
por jo më gjatë a ne više se koha e dënimit me burgim, od vremena zatvora të shqiptuar me agjykim. izričeno presudom. Vazhdohet mosa e para burgimit ndaj Продължава се pandemit, мера приtvora protiv okrivljenog derisa ky agjykim dok ova presuda të marrë formën e prerë, bude pravosnažna, por jo më gjatë se koha a ne više od e vremena dënimit me burgim kazne të zatvora shqiptuar nga izrečene od strane suda. konfiskohet arma e llojit revolver, Oduzima se oružje, arma e llojit crvena zastava, oduzima se oružje vrste crvena zastava, e kalibrit 7.65, kalibra 6.67.65 zajedno së bashku me karikaturin sa karikatorom dhe fishekët i metkovima të sekwestruara gjatë koji bastisjes. su oduzeti tokom prekresa. Urdhërohet policia e Kosovës Nalaže se policija që Kosova pas plot fuqishmërisë së këtij da agjykimi nakon pravosnažnosti ove presude dhe pas verifikimit nga organet kompetente i nakon provere od strane nadležnih organa se arma e lartcekur nuk nevojitet si provë da gore navedeno oružje nije potrebno kao në dokaz ndonjë procedurë tjetër u penale nekim drugim dhe krišnim nuk postupkom rezultat i ne rezultira të jetë përdorur në ndonjë vepër da tjetër je penale. bilo korišćeno za neko drugo Të bëj krišćenje. shkatrimin e saj Da uništi në to pajtim me legjislacionin e fuqishëm. u skladu sa zakonodavstvom na snazi. Sendet e sekwestruara Oduzete stvari sipas urdhrit ndalues përfundimtar prema konačnom nalogu zabrane konfiskohen oduzimaju se në pajtim me u legjislacionin e skladu fuqishëm. sa zakonodavstvom na snazi. Po ashtu konfiskohet shuma Također oduzima se i iznos novca prej 2 milion dinar, od 2 miliona dinara, 500 franga zvistrane 500 švajcarskih franaka dhe 10.220 euro. i 10.220 eura. Mirë, po të njëjtit i kthehet shuma Istom se vrati prej iznos 3.217 euro, 3.217 eura. pasi që për këtë shumë Nakon što za ovaj iznos i pandiri ka arritur të dëshmojë për javën e okrivljeni je historisë. uspeo da dokaže poreklo tog novca. Në pajtim me linin 59, U skladu sa članom 59 62 paragrafin e i članom 62 stav dhe të 1 pandirë Bojan Jeftić protiv okrivljenog Bojan Jeftić për faktin se në cilësinë e zyrtarit policor zbog činjenice da u svojstvu policijskog službenika ka keq përdorur funksionin në shërbimin publik je zloupotrebio funkciju i javni postupak. dhe është dënuar me burgim efektiv, Poslat je na efektivnu kaznu shqiptohet dënim plotësues, i izriče mu se dopunska kazna, ndalimi ushtrimit të funksioneve zabrana vršenja funkcije në administratën publike u javnoj administraciji ose në shërbimin publik ili u javnoj službi në kozgjatje prej u 5 trajanju vitesh, od 5 godina, i cili dënim do të ekzekutohet koja kazna će se izvršiti pas mbajtjes së dënimit me nakon burgim. izdržavanja kazne zatvora. I pandiri obligohet të paguajë Obavezuje se okrivljeni shpenzimet e procedurës da penale plati troškove krivičnog postupka dhe atë në i vlerë to prej u 100 euro, iznosu od 100 eura në emën paushale na ime gjyqësore sudskog paušala, dhe shumën prej 100 euro iznos od 100 eura në na emën të ime fundit për kompenzimin Fonda za naknadu e žrtve viktimave të kriminala. krimit. Këto pagesa duhet të bëhen 15 Ove ditë uplate treba da se izvrše u roku od 15 dana pas plotfuqishmërisë së këtij agjykimi. nakon pravosnažnosti ove presude. Kërkesë pasurore juridike nuk ishte, Imovinsko-pravnog zahteva nije bilo, pajtim me linin u 367 skladu sa članom 367 përkujtoj palët për detyrimin e tyre stranke za që njihovu dhem obavezu përfundim të procedurës da do okončanja ta postupka njoftojnë gjykatën për çdo ndryshim të adresës. da obaveste sud za svaku promenu adrese. Kundër këtij agjykimi, Protiv ove presude, palët kanë të drejtë ankese stranke imaju pravo në žalbe gjykatën e apelit u të Prishtinë apelacionom sudu u Prištini në afat prej 30 ditësh, u roku od 30 dana, llogaritur nga dita e pranimit të tij. računajući od dana prijema ove presude. Ankesa dorëzohet përmes kësaj gjykate Žalba se podnosi putem preko ovog suda në kopje të u mjaftueshme për dovoljnim palën primjercima za stranke dhe gjykatën. i sud. Kjo ishte shpalla e gjykatës. Faleminderit. Proglasivanje suda. Hvala vam.